fyr. Ngen, ngen, volum, rezi, ngen, rezi. E pra mi shtë mi të dashur, ja ku filloj dhe emisioni Why Not, dhe ju e dini shumë mirë, që? Zonja dhe zotrinjë, lidhni ripin e sigurimit. Ashtu dhe, filloj ja më gëja, benzin 6.000, apo 6.300, si e doni, zhjithë një vetë. Si do që tjetë, e rëndësishme është që neve gjithmonë ju të reqim zvarë. Dhe, këto minutat në vazhdim, kjo emision do jetë fantastik, do kemi shumë larmishmëri dhe shumë tëftuar interesant. Kështu që do bëheni gati direkte, por... Kësa i radhe, ne nuk dhe filloj me lojë me publikun. Lojë me publikun, unë kam qefti që t'ja bëj disa tëftuarve tanë. Duke marë parasysh tipin e tyre sportiv, thamë, pse jo? Këtë lojë speciale që kemi lojë me publikun, t'ja bëjmë tëftuarve, kështu që dhe bëjmë pas këtë momentin. Miq, ju e dini shumë mirë që ne këtu i kemi dyre të hapura për këdo që është talentiri. Po pse jo? Ti kemi dyre të hapura edhe për fëmijët e vegjel. Si që kemi patur në puntatën e partë të 2020-ës, një vajzë të vogël, nga ajo në ofrëmzuam jashtë mase shumë që këtej e në vazhdimësi të kemi gjithmonë fëmijët e vegjel, fëmijët e vegjel plot e energji, plot talent, që kanë gjithmonë diçka për të thënë. Pse jo mos të vinë në studion tonë dhe ti mirë presim? Unë mendoj se ata janë energjia më pozitive, energjia e tyre për mua barazohet me energjinë e pastër të çiltër si që janë dhe të kafshëve. Kështu që me kënaqësi më të madhe, unë dua të ftoj tani një gocë të vogël, një pure love, pure energy. Atë e thërasin princesha, po ne do e pyesim për këtë gjë. Pra të dashur miq të Why Not, kam kënaqësinë të ftoj në studio Edea Seiti! Vogla, opa, prit, edhe njerë, prit, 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 oh, ua gjëgjagja, janë ca punë, ua gjëgjagja, opa, e pra, për shëndetje, si je, Edea? Mirë. Mirë, me kë ke ardhur ti këtu? Me mami. Me mamin, ku është mami? Atje. Ama, këtë do ti më shumë, mamin apo babin? Të dy. Bravo, kjo është përgjithë e zgua. Bravo, një fëmijë inteligjent. Edea, kam dëgjuar për ty që ty të thërasin princeshë Edea. E kushta ka ngjitur kështu emrin? Babi. Babi? Po pse të thot babi princeshë? Na që jam princeshë. Ama! Po mirë, çdo princeshë ka një princ, ti e ke princin tënd? Po. Kush është princi jot? Babi. Të mbesë! Edea, sa vjeç je ti? 4. Tani, që di unë që ti di shumë mirë alfabetin? Po. E di alfabetin për mëndësht të tërin? Po. A do ma thuash një sekund tani? Po. Ha. A, B, C, Q, D, V, E, F, G, Q, H, I, J, K, L, D, B, N, J, O, P, Q, R, R, S, Q, D. F, U, V, Z, Z, U, Z, dhe e fundit është Z. Bravo! Po mirë tani për shëmbu, po të të themë mund të më thuash ndo një fjalë me ndo një shkronjë alfabeti që kam që fund të përzjet, do më thuash ti? Pa. Oke, më thuaj ndo një fjalë që fillon me shkronjën B. Bë babi. Bë babi, okej. Më thuaj ndo një fjalë që fillon me shkronjën E. Edea. Më thuaj një fjalë që fillon me K. K kali. V. V varka. Varka. D. D djeli. I. I riqi. R? R raketa. Okej, mirë. Roza, roza. Po dhe raketa, pse jo? Why not? E vogla, po mirë tani, të të bëj një pytje tjetër, i di muajt e vitit? Po.
Ok, me numëro një herë muajt? Po. Sa muaj ka viti? Ka... Yes. Mi thuaj njërë muajt e vitit? E jena ashtu mas pil, mas që shokëri, gustator, dhe torë, në torë, dhe torë. Bravo! Edea ti ke shkuar në kopësht? Ja. Nuk ke shkuar në kopësht, po ndërko i di shkronjat, pa. I di din muajt e vitit, Dje dhe fjallë me shkronjat, bravo! Bravo, je vërtet shumë gocë inteligente, je shumë e zgjuar. Kujt i ke ngjarë? Të dyve. Bravo! Shumë inteligente me vërtet. Okej, tani, Edea në fakt është e famshme dhe ne jo më kote kemi përzjedhur, sepse na kanë rënë në sy fotot e saja në Instagram. Edea ka një profil në Instagram që jam menaxhoj familja, që e jo ma kam përshtypjen, mami, dora vetë. Dhe fotot që bën Edea janë goxha interesante, sepse vishet dhe imiton të famshmit shqiptar. Ndërto më ka imituar dhe mua në një pozë. Do të doja shumë që të shihnim të gjithë bashkë këtu fotot për Edea në vogël. Ja ku është fotoja që Edea më imiton mua. Po shifi dhe takat, ku i gjete takat? Takat i kishte mami. Po kostumin, ku e gjete? E kam gjetur të gjësoqe mami. Aman, sa bukur! Edhe me orën e bardh, edhe me unazën blu, më ke imituar fix fare. Të pëlqenë roza lati? Pa. Pse të pëlqenë roza? Më pëlqenë se na që ti do shumë fëmijë dhe unë të dua vetë. Do kalëm të fotoja tjetër, të shofim një foto tjetër se sa e bukur je bërë. O, lala, këtu ke imituar? Kë ke imituar? Këta. Këtë, si ka emrin kjo e di? Fa. Êshtë këngëtarja? Kida, Kida. Këngëtarja Kida. Ke imituar Kida, sa bukur. Kusht të bëri ka ishtë bukur këshu? Mami. Mami. Mami, me ty ka loka kohën shumë, shumë mirë. Fantastike, fantastike, një duar të rokitje. Për të mardoni e ka ishtë bukur në me bi. Oke, kalëm në foton tjetër. O, e vogla Edea, këtu ka imituar Alketa Vesion. E pe Alketën të San Remo? Pa. Të pëlqeu? Pa. Edhe mua me pëlqeu shumë. Shumë bukur, po. O, këtu ka imituar Bjeta Sulon. Edhe këtu ke... E këtu duke qik pema. Duke ti qik pema këtu, ha? Po. Oke, se kemi zënë foton këtu tani, po s'ka probleme. Shikoj pema, ndalojt, e ke bërë për vitëri foton? Po. Të pëlqenë Bjeta Sulon? Po. Po. Po, kur të rritësh, që do të bësh? Po dele, edhe nëzën se shkëllqyre. Edhe nëzën se shkëllqyre. Shumë, shumë mirë. Bravo, Edea. Tjetër foto kemi? O, ja një foto tjetër. Këtu jetë tamam të pema. Këtu ke imituar Soni Malajn. Sa bukur. Edea të pëlqenë Soni Malajn? E kjo të pëlqenë, o? Aurela Gace. Sa bukur. Këtu ka imituar Aurelën. Po këshu me e ke poza shumë mirë, me e ke poza direkte. Kalëm të këfotoja tjetër? Këtu imiton Analikën, o, sa bukur! Edea këtu duke si gocë e madhe. Të pëlqen të rritesh? Pa. Do të rritesh shpeto? Po e mendojnë që dhe ju ish halleve? Pa. Se ke problem? A, asun. Oke, foto tjetër? Ndërkohë që ne flasim me Edea në vogla, këtu ka imituar Elvana Gjatën. Këtë foto e ke bërë tani? Jo, jo. Kam bërë paradite. Paradite? Po. Okej, nuk e ke bërë tani. Okej. Edea, kush është këngëtarja jo të preferuar? Ti. Unë? Jam, ndërkohë, zemër, duhet të zemër, këngë. Ja,
Jam dakor. Ja të po punojmë, do e nxjerrim një këngë shumë shpejt. Do të bëj edhe një pyetje të fundit. Më ka thënë mami jot që ti e di çfarë është respekti. Po, di. E di ti çfarë është respekti? Mhm. Çfarë është respekti? Të duash njerëzit. Të duash njerëzit. Mamin, babin, motrën, vllajt, të vajzrit. Ata që janë se mund na tërmeti. Oh! A ke një mesazh për të dhënë për të gjithë? Po. Qa do të thuash për të gjithë? Qa do të dëgjojnë të gjithë? Gjithë. Po. Gjithë. I puth fort? Po. Po mi, po frikë, ke nga ndonjë gjë? Jo. Nuk e frikë nga asgjë? Jo. Nuk e frikë nga gogoli? Jo. Po. Se i vret babi. E dua dhe unë babin tënë. Edea, tani, do marrim një pozë ne të dyja të na bëjë një foto fotografi? Po. Hajde, pra. Hajde, rrim këtu përpara këtu. Hajde mu këtu te Roza. Edhe marrim një pozë. Ça pozë do marrim? Ha. Bishtin? Prit, prit. Ti rregullin bishtin? Prit, prit, prit. E vogla. Prit, prit. Burburu. Ashtu dhe, ashtu dhe. Ha, si dhe marrin pozën? Kështu, kështu? Okej. Okay. Këtu, shof këtu, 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 këtu. Për qa po e Rozën? Lëta mi! Edea, falim derit shumë që erdhe të why not-i! Do i kështë e mami! Okej? Okay? Shko zemra vogë, shko të mami! Bravo, bravo! O, Safmi, bukur, Safmi, mirë, qa Angeli! Fantastike, Edea e vogël, më pëlqeu jashtë masë shumë. Duhej pa tjetër që të kishim një fëmi të vogël, një angel këtu në studion e Why Not. Ha? Besoj se unë granuat edhe ju. Besoj se unë bushët me energji ashtu si dhe ne. Po ta një futemi të zona e rezikshme. Tani, çdo televizion ka emisionet e tyre dhe çdo emision ka hapësirën e talenteve të reja, tashmë është bërë si mod. Por që ne të bëjmë diferencën nga të tjerët, kemi vendosur që këtu në studion ton të thrasim jo talente të reja, por super talente të reja. Lum kush vjen në Why Not. Mhm. Kemi përzjedhur dy djem, dy të rinj, të cilët kanë përfaqësuar Shqipërinë edhe në mbar botën, kanë bashkëpunuar me artistë ndërkombëtar, janë shumë, shumë të shkathët, janë shumë të talentuar, jo më kot janë super talents, kështu që do doja që ta ndjekim tani kartolinën për B-Twins. Sonte, në Why Not, B-Twins, vëllezrit binjak të cilët janë të njohur në zhanrin e kërcimit, break dance. Ata kanë fituar shumë çmime në Greqi dhe në mbar Europën, por akoma më të njohur u bën nga filmi ku protagonist ishte edhe këngëtari me famë botërore, Chris Brown, ku vet ai i përzgjodhi në eventin që do të zhvillohej në Francë. B-Twins vinë të ndajnë eksperiencën e tyre në Why Not. Po dukemi të dy si si bomba me sahat. Po, po tjetër. Ha? Tani, ju jeni binjak, normalisht të dukeni që të dy jeni një prerje. Edhe në zë kam përshtypjen zërin e ke një loj. Përshëndetje, unë një me emër. Jam Andi, jam Ardi. A, e kam zërin një loj apo jo? Po mirë, kur ju marri në telefon njerëzit për shëmbu dhe hap telefonin tjetëri, jo djali që me thonë, jo fix ti me numrin tënë, po e hap ti telefonin e këtit, ju nga trojnë? Po, nga trojnë shumë herë, sepse
zonë në gjanë është paka shumë, njësoj vetëm familia jonë në kuptonë. Vetëm të familia, familia. Babi. Motra jo shumë. Motra jo shumë? Jo shumë. Bobo, mu të tregoni ndo një situatë, keni shfrytzuar faktin që jeni binjake dhe keni dhe një tizë, ka shku njëri në vënd që të keqku tjetri. Unë s'kam qënë një mirë të them drejta mësime, edhe gjithmonë ngelja shtator. Edhe në shtator i kja unë pasaj i epja provimet, se unë isha shumë i mirë. Kjo isha shumë i mirë. Mësime, do më thonë. Sa mirë! Sa mirë! Edhe mësusi, më thoshe, se besoj t'jesh ai tjetri, më thoshe. Unë më thua, jo, nuk jam ai tjetri. Ndërkohë që ishe ti ai tjetri. Djema, më tregoni pak për CV-n tuaj, eksperiencën tuaj në kërcim. Kemi filluar që të vegjel të merë me kërcim, që nga mosha 8-9 vjeqe. Kemi filluar me hip-hop breakdance. Jemi rritur në Athinë, aty kemi mësuar. Edhe kemi filluar vetë pa mësuz dhe pa kështu. Autodidakt, me kënaqësi. Po mirë, ç'ne që rini në Greqi? Pse rini në Greqi? Sepse aty kemi vajtur që të vegjël me fjalë nuk ishte zgjedhja jonë, ishte nga prindrit. Aha, okay, okay. Edhe po jo që kemi ndetur gjithmonë në Greqi, kemi... Keni ardhur dhe këte hera herës? Dhe në Zvicër dhe në Francë. Në Europë, në përgjithësi, kemi udhëtuar shumë. Keni udhëtuar. Tani, unë di që ju jeni shumë miq me Tan Bramën. Po, është. E përshëndesim shumë Tan Bramën. Kisa, në cili... Tan Brama, yeah. Tan Brama gjithmonë më updaton edhe mua, më vën në dieni për prurjet e fundit në Shqipëri. Roza, kështu kanë ardhur këta, nëse do në emision ti marrësh, më the të thash, kështu që edhe unë jam gjithmonë koherente me talentet e reja, me super talentet, sepse kam një Tan Brama që më mban në kohë. Faleminderit shumë tani. Kënaqësi e madhe që të kemi B-Twins këtu në studio, që keni qenë edhe në Eurovision me Casey Tollën, po me Chris Brownin çaj u lidh. Me Chris Brown, neve nga që kemi fituar 6 herë, kemi dalë kampione Ballkanesh, edhe... Ha, ha, apo kjo është të gëtë, kjo? Me breakdance, edhe kush fitonë Ballkanes, ikën në International, edhe aty, në 2011, gjiroj filmi Battle of the Year, që kishin nga Hollywoodi, nga Amerika. Aha. Edhe Chris Brown ishte roli kryesor. Protagonist. Po, aha. Dhe 10 show më të bukura do kalonin, do futeshin te filmi. Po mirë tani, a mundeni ta ngreni pak kapelen, sepse syti pas keni shumë të bukura, po nuk po ju lexohen syt. B-Twins i pas kanë sytë boqelit shkruar shumë bukur, po ku jeni mo djema, po qëna i urë një kapelin të shumë? Po, po këthe e kapelin mrash, po qa a thua, për shëndetë, si, vi, si e ka të bërë. Shumë që ishte dhe Chris Brown aty? Po. Dhe ju përzjodhi? Po, na përzjodhi, atër fituan vëndin e 6, si show. Në bot. Në bot? Po, në bot. Përfajsoni të Shqiprin? Përfajsonim Greqin atër. Po ne ishim Shqiptarë, këton. Si do që tjetë, e po mirë edhe Greqia të krenojt me Shqiptarët, pëse jo? Po. Apo jo? Po tam, duar të rakitje. Kjo gjë me këtë Battle of the Year që ju përzjodhi dhe Chris Brown, ndikoj kjo gjë në karjerën tuaj? Ndikoj paga shumë, po ne të ndërëtë nuk kështë e shiftim atë, se ne gjithmonë ishim gati për shumë gjëra. Dhe kemi bërë dhe shumë gjëra dhe para asaj. Po. Aha, nuk është dhe bënd të ndonjë diferencë të madhe? Jo, jo, jo. Po, me fjallë gjithmonë kemi qenë vazhdim që bënd gjëra, po në ndimoj. Po, ndimoj, po ca gjëra të vogla, do me thonë. Po, të shmime një arritët vetet? Po, normal. Keni bërë në i qiklet? Mirë jemi, nuk jemi keshë. Këndëshëm, këndëshëm. Jetojmë i. Po, këtu në Shqipëri, për shambu, ku shkoni në për festa, bëni këshu battle spontan, në për party, i bëni këto, me ndoni se është edhe këtu në Shqipëri kjo mod? Po, po, tani jemi gati për bërë një konkurs hip-hop international Albania. Po, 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 konkursin e di shumë mirë që e ka marrë përsi për Tan Brama, që kemi folur, i kemi bërë shumë shout-out kër e kemi patur Tani në studio në prill. Bëhet konkursi këtu, Tan Brama e ka marrë përsi për këtë konkurs dhe përfajson këtu. Kështu që ju urojmë suksese. Ta në kratë leta, unë di që Radio Televizion një ora dhe regjistrojt, dhe ju ndjekim e kamerat nga mbrapa, kështu që jam e bindur që gjithë sytë shqiptarve dhe e shojnë në përmjet ekranit ora këtë gjë. Shpresojmë të bëjmë dhe në i gjithë tjetër, do më thonë në i konkurs tjetër, më salion vetëm aty, dhe do bëjnë shumë gjera, do vinë shumë gjera të reja. Po me gocat, i bini gocave në sy me kërqim kështu?
Po, shumë herë kemi rënë, sepse jo. I pëlqen ngërcimi. I pëlqen ngërcimi. Po mirë tani, ja e zon se goca që ju i keni qef, a kështu jeni nga gjendja sentimentale single, me një zion, pa një zion, me më theme, të tharë, si jeni nga gjendja sentimentale? Jemi... Në shumë situata. Në shumë situata, pa. E ke si puna aty në Facebook, it's complicated. Yeah, complicated. Po mirë tani, ne do improvizojmë këtu një situatë sikur këtu përpara jush janë vajzat që ju i keni për zemër. Dhe duhet t'i bini në sy. Po. Dhe kemi një sfidë me jukebox. Okay. Unë do i jap tre lloje, tre stile të ndryshme kërcimi dhe unë dua që ju të më performoni këtu. Okay. Kjo është një lloj loje. Mos kujtoni se do shpëtoni. Okay. Okay. Fakti që keni dalë më të mirë 6 herë nëpër kampionate në Ballkan, kisha qejf që t'ju amase çik pulsi në stilin why not. Okay. Let's go for challenge. Let's go for challenge. Okay, what you jaja? Ajde ndryshojmë çik studio, sepse jemi momentin e jukebox. Me B-Twins! Okay. Gjema, tani, jukeboxi do rotullohet, do bjerë një disiplinë, një formë kërcimi dhe ju duhet ta performoni këto. Ti tregojmë të gjithve se sa ta aftë jeni, se sa super talente jeni. Go, jukebox! Okay, kërcimi tani është disiplina hip-hop. Okay, jukebox, shko me disiplinën tjetër. Kërcimi locking, I don't know what this locking is, kam dëshirë ta shoh. Popping, okay, popping. Let's go. Jeni fantastik, Djema, pa ajde një sekundë këtu. Se, me lojën jukebox, lojën që kemi ne gjithmonë këtu në Why Not, treguat vetën që jeni shumë të mirë. Po pse jo tani, mos na përshëndesni neve me një performancë tuajën. Keni përgatitur ndo një gjë enkas për Why Not? Po. Atere, me çfarë këngë? Është një këngë breakbeat. Aha. Me një shoku jo. Aha. Let's go. Okej, në regu, për kënajsin tonë. Why Not? B-Twins!
thënë, jo më kotë edhe ne ftojmë super talente. Por që prisni një sekund, ju lutem, se ne këtu në Why Not nuk duam t'ju përcjellim kaq kollaj. Okay. Shiko, neve bëm një ndryshim të skaletës për sot. Neve gjithmonë këtu në Why Not kemi lojë me publikun që bëjmë lojrat tona, po kësaj radhe për këtë lojë tham pse jo mos ta bëjnë dy vëllezër binjak që kemi të ftuar. Okay. Duke qenë se vëllezër mos jam rënë për keq njëri tjetrit apo jo. Normal. Edhe po që se keni ndonjë natë me njëri tjetrin, pse s'ma leti mua vendin e së diles, pse e hapet i derën, pse hyre para meje, pse moret i like më shumë se unë Instagram, ku diun ça, mundet ja tregoni dhe t'ja shpalosni natën njëri tjetrit me këtë lojën. Okej? Okay. Okay? Wajaja. Si me gratë të punës, ma të gjagë, ose do lozi lojën tënë këtu në Why Not? Dhe ja ku jemi të loja janë këtu në Why Not? Këtë lojë kisha të rezervuar që në fillim, po thamë pëse jo mos ta bëjmë i disë dy vlezërve që si amarin për i natë njën i tjetrit. Nuk e di që a do ndodhi mas kësa lojë me ju të dy. Po ja bo një bend njën i tjetrit këtu në shesh burave. Po, po. Oh, yeah. Tani, loja është me vezët. Kemi 1, 2, 3, 4, 5, 5 vezë këtej dhe 5 vezë këtej. Unë kam pyetjet këtu, kam 10 pyetje, që ndërko që bëjmë pyetjet, kush përgjigjet gabim, tjetri merë vezën dhe apërplas në kokë tjetrit. Kush okay. përgjigjet mirë, merë vezën dhe apërplas në kokë. Me thënda e që është gabim e ha. Normalisht, si që është edhe një jetë. Ok, kjo është teoria. Pra të dashur miq, jemi në 1, 2, 3, 5, let's go! Që unë të përfshihem shumë në këtë lojë dhe t'i përvesh më ngët, tani sa përsëritim për të gjithë, djem ti kemi veshur me qesën e zezë, sepse duke marrë parasysh vezët e zjera që janë këtu mund të ciflosen ndonjë çik, dhe ndërkohë, Wazhu Xhaxha na ka mbështjellur me një mushama të gjithë studion, se është shumë merakli edhe e mirëmban studion. Faleminderit shumë Wazhu Xhaxha. Djem ti jam Emrin? Andi. Andi? Ardi. Andi dhe Ardi. Andi, Bob Marley ndëroi jetë në moshën 38, 36 apo 42 vjeçare? 36. Bravo! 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 Tani, po, ha, jepi! Shiko, se thell, veza, bën mirë është maskë për flokë, okay, okay. Rritët rënja, bën mirë për skajtë. Do umbi sot. Do umbi, a? Ashtu, arde. Arde, let's go. Arde, distanca zyrtare me kilometra, me makinë, e rrugës Tiran Elbasan është 37, 24, apo 33 kilometra? 33. Jo, gabim! Shiko. Shiko. Isë të dira dhe. Po se aplas në balë, po aplas e këtu. Okej. Këtu, këtu. Okej, okej, okej. Dhe u që jap ide. Këtu, këtu. Okej. Let's go. Djem që e thyën skenën e Why Not, kërcimtarët pa parë super talentet. Andi. Po. Kuajt mund të qëndrojnë në këmë maksimumi deri në 15 ditë, 20 ditë, apo 30 muaj? Më falë, stop, të rrë, deri në 15 ditë, 20 ditë, apo 30 ditë, 30 muaj? 30 ditë. Bravo! Jeti vla. E da të njës farë, zë. Da të njës farë. Po pra, që i gjëta mamë. Ajde, djema. Tani, Ardi, sa i gjatë ishte anija Titanikut? 268 metra, 286 apo 275 metra? 286. Bravo! Let's go! Ta dha që të erdi radhë. Shiko se bën mirë, okay, okay, okay. Veza është mirë për skalpin, në rritë flokët, unë e bërës bërë zakonisht, po të vëshë qikë edhe një lukë mjalt, edhe një lukë vajulliri, të bërë okay. Më sidomos për këto flokët bjonë, që ta kesh pare sush. Jemi? Gati. Ajde, Andi, pyetja për ty. Po. Një breshk mund të eci deri në 6-7 apo 10 km në orë? 6-7. 6, 7 apo 10? Pa, 6. Jo, gabim!
Let's go! Ok, në regull. Kalojmë tek pyetja tjetër, Ardi! Bo. Statua e Lirisë është e lartë, pa bazamentin. Statua e Lirisë që është, you know, Statue of Liberty, atëre. 46.5, 75, apo 65 metra? 65 metra. Wrong! Gabim! Jam veso. Dhe qaj kësot, ha? Hajde, Djema! Jeni super talente dhe në kërcimet tuaja, pse jo mos ta përballoni me sukseset dhe këtë sfidë. This is nothing. Yeah. Ah, ashtu dhe. Kush e ka radhën? Andi! Kalojmë në pyetjen tjetër. Andi po... Po... Jerakeo po fitoj Baron. S'ka problem, kap edhe këtë, s'ka gjë, s'ka problem. S'ka problem. Dersa të marrim vezët, ha? Kalojmë në pyetjen tjetër. Po. Mona Lizën e pikturoi Salvador Dali, Michelangelo apo Leonardo Da Vinci? Leonardo Da Vinci. Bravo! Kjo është shumë e lehtë si gjë. Në Vinci. Okej. Okay. Ai ki gjë. Dhe pyetja e fundit. E kemi pyetjen për ty. Po. Atëre, Ardi, për Li Qingwen, njëhet si njeriu që jetoi më gjatë në historinë e njerëzimit, i cili lindi në vitin 1677, jetoi plot 256 vite, 223 vite, apo 215 vite? 215. Bravo! Bravo! Plasja vezën! Okej. Ju thash që da fitoja. E fitoj. Kush është më i madhi nga ju? Djema jeni të papar. Vëllezërit B-Twins. Ta i kishim në studio në Why Not. Jeni super qona, mos harroni. Për këna i si në Why Not, keni një ftesë tek lokali Narcos Lounge, që është rruga Elbasanit Narcos Lounge. Dhe qëkoni pa tjetër, vini, alkohol, koktejle, shoca, shisha, bëj foto, video dhe pse jo bëni tag grozën në Instagram kur t'jeni aty. Te Narcos Lounge, faleminderit shumë. Ju të keni ardhur në Tiranë, Shqipëri. Djema, vazhdoni. Edhe unë do vazhdoj me djem. Kemi publicitet. Ne jemi prapë su largo. Special. Ai është një djalë shumë dinamik, është i çmendur, është një artist i mirëfill sepse është këngëtar i muzikës live mbi të gjitha, është një mik shumë i mirë i imi. Ka ardhur gjithmonë në çfarëdo lloj projekti që unë mund të kem patur, ka ardhur gjithmonë bashkë me shokun e tij, bashkë me bukë me vete. E kuptoni për kë e kam fjalën. Ka bërë këngën e tij më të fundit, edhe ne kemi dëshirë të flasim pak për këtë këngë që në temë ka gjën më të rëndësishme në këto vite kapitalizmi që jetojmë, lekët. Kam kënaqësin të ftojmë në studio Ja Lorenza Sama! Po mirë se na erdhe Lorenz. Fal. Po. Po duart rokita dhonda, ma japsha 10.000 lekshin. Po pa tjetë. Jo, po e menosha, jo, po e menosha. Kështu që je, ku s'ke qa të bësh, pëse mos të vish në studion tënë? Edhe të duar të rokasë, është ja japësh kështu në te? Unë vazhdet me ndoj që është emisioni më i bukur në Shqipëri, kështu që... Oh, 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 oh. Edhe realisht, realisht është,
Është vendi që unë bie më rehat. Faleminderit. Duket sikur jam kafe. Po, po. U qyqa. U qyqa. Lorenz, kjo është kënga jote më e re, Mani. Edhe komplimentat e mia, më pëlqen jashtë masë shumë. Faleminderit. Bëjëm të lutem. Faleminderit. Tani, këtë në fol pak për këngën, se me sa mora vesh në këtë këngë ke qënë këshu. Pa mirë, unë këndove jërë. E në ratë pak, më falje. Kënga është kompozu nga Erkenc Hyka, që falenderoj shumë, edhe teksti edhe muzika është bërë nga Erkenci, bashkë me Gjogjon, klipin sa kam bëhun normalisht. Po, dhe klipi është vërtet. Klipi është bërë nga Max Production. Po, po. Që duhet rokitje, duhet rokitje për. Për Erkencin edhe për Max Production, për realizimin e këngës edhe ishte era parë që nuk fusja hundët fare në projekt. Fare. Fare, fare, fare. Vetëm kam këndu me besim plot të çunat. Po, edhe shumë bukur edhe klipi ai motori. Po gjetët atë motorin. Ja mora i shoku tim, fakt. Ja mora i shoku ta, pa jo gocë, akuma gjete ato gocën. I shoqe më? I shoqe, po këshu më këshu, me shoqni, bëjmë këto gjona. Që kujtove ty? Po qa? Që qa? Dhe keq. A pajtoj është ti me ide në këngës? Që femrat sot, gjithë shka e bëjmë për mani, mani? Nuk me ndoj që mund t'i fusim gjitha dhe një... Në një grup. Në një grup, e para, e dyta, nuk me ndoj që ka në i gjotë keqe. Në fund fare, çdo njeri jeton për atë që ka dëshirë vetë, dikush për parat, dikush tjetër për dashurinë, dikush tjetër për muzikën. Për më tepër. Kështu që... Por që mendoj që nuk ka lidhje vetëm me femrat, është një gjë që është për gjithë, për gjithë njerëzit në përgjithësi, është piksynimi kryesor momentin që zion gjese dhe dalin nisin ditën. Qëllimi është mani. Pa. Ashtu si që dhe ne e kemi këtu në Le Dual, dhe në fakt... Shuna rafshin i shalë. O, zotë, o, zotë. Shuna rafshin. Dhe në fakt, pse jo, për kënaqësinë e të gjithëve këtu, ne kemi dëshirë të ndjekim pak në këto momente projekte më të fundit nga Lorenz Hasërama, këngën e ti, Mani. Gjithçka e bën për mani, mani, mani. Më thuaj një rast në dinin time nuk ka në 200 vitet e fundit kur policia ka vajtur kundër artistëve. E të mëshme. Do me thënë, ata që bën ata policë, ata të rojqin zvarë mund budinë, nuk e ka bërë policia e kurani sajt në lëvizis. Pa vërstisht do me thënë rrymës që është regaton... Deri diku... Deri diku edhe jemi mundu që të mbajmë atë imazhin tim mos ta prekim, si thënë. Imazhin të me gjaket lëkure, të pëlqen? Ate tipin që këndon live, që ka këndu rockat e... Dikur... Dikur. Dikur, tashmë? Në fakt, unë kështu e kam stilin, kështu që... Pse jo? I kam qëndru asaj times. Ndërko, projektet të reja të tuat, Lorenz Hasërama, qëfar do vi në vazhdim, bas mani? Nuk është se kam një gjë konkrete. Aha. Por... Normalisht që janë shumë projekte të hapura gati, dhe do shofim se kush nga përcjell më shumë energji pozitive, që edhe të nxjerrim. Oke, nuk do t'japësh në një detaj, nuk do të entuziasmosh publikun për akoma. Nuk kam akoma detaj për të dhënë më tepër se kaq. I gjithë detaj që mund t'japë, dhe gjitha që kam. Oke, në regullë. Ndërkohë, Lorenz Hasërama, ne ritakojemi bashkë këtu në basë sezonit verorë që në fakt i ke qënë pjesë e projektit tim të verës bukë me vete. Me ollë si bëllykon. Mund të thuash dy fjalë për shumë sa shumë u knaqe dhe që sullo dhe fare të atë gjojnë njërë gjithë. U knaqe shumë, po jo jam lëvë. Dhe pjesa... Mirë që u lëvëa, po në futi edhe të bonë notë me peshkaqenët. Kemi knaj që aty, kemi bërë skuba diving. Betëm a i katunari, mësoj, sësi mësoj aty u fustë e fillit u dalë. E ka fjallën për Olsi Bylykun, për shokun e vetë. Ku është Olsi? Se dhe, që kam dëgjuar se ku jeni zënë së flisni ma?
që janë të mua bete se s'pare marrë vesh. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet? Fare, fare, fare. Jeni shokë? Para se të vija këtu i shkujta, ku je i thashtë, po shkujta e Roza. E qa tha? Jam në shfaqe. E qa i tha? Thashtë, duhet me bo kongë me ty, thashtë me taku. Pa, që më kamë të vërkja. Marko, një cike me artistët e tjerë? I kam shumë okej, shumë të mira. Shumë okej, shumë mirë, po në një, ke fut në një të lista zez? Ka mërzit në një? Ja, fare. Pa e përmëndur, pa e përmëndësuar. Ja, ja, ja. Do me thënë, këtyrne personave që t'japi negativitet, si fus fare të... Ka nga këtu që t'i fusi negativitet, o? Ka fërë nuk merim i fare puna është, do t'a kemi menjen të projektet, të si dalim në më mirë, si t'bëmi qik lek. Si të duke, se qesh? Jamë. Jamë, kemi nga 5 milion euro, thash. Thash ti bëjmë 5 e gjysë. Okej, në regull, në regull. Lorenz, duke qënë se ti këngën tënde Mani, e ke dedikuar lekve, ne kemi qëftë të bëjmë një quiz këtu në Why Not. Intervista për lekët. Nuk po më vim për momentin shumë e shumë të tjerë artistë, Koço dhe Vole. Koço dhe Vole, arruam të madhin Koço. Shusha, unë jam në DNI për këtë gjithë. Shusha, gjithë e keqja institucioneve, sidomos institucioneve, Skeniki ka ardhë nga këj kryeministër. Kër erdi, ne kemi gati 20 vjetë që bëjmë betejme. Kër erdi si Ministri Kulturës, drejtorit atërshëm, Gjevdet Ferit, të teatrit kombëtar, i kërkoj të pushonte të gjithë aktorët nga puna. Po imagjino këtë pushonte. Të pushonte Agim Qiriaqin, Robert Ndrenikën, të pushonte Bujar Lakon. A hedhin lek ma, qaj bëjnë njerëzit lekët? Hedhin lek, ku jenë për koncerte? Po edhe hedhin. Edhe hedhin. Një rast sa kapa i kongë, sa fillova strofën, sa kthej kokën, kishte hyp njoni në skenë 50 e në bazit. Lap! I thash këshu gjujtë, thash jepje, thash vazhdo këshu me 50 e. Bodyguard i vite me e kapu, që ke ti thash? Që ke po ti merë ty legët ka Gjefi, thash, ka morë portofolin tatë. Lena me fati edhe. Okej, më pëlqen. Që do kishe bërë për të fituar lekë? Do i kishe rrujt kokën? A du i kishe punu zhigolo në moshën 25 vjeç e sipër, që do kishe bërë për lek? Do kisha rrujt kohë. Beso, për mu është halë mëj mëdhë të sa t'jem zhigolo, se aj që shumëtun për të ndalën me kohë këtë rrujtme. Deli shumëtut, a? Kam i përshtytje shumë. Pa qaj kriminel, kriminel mund t'jesht dhe i bukur, po i shumëtut. Ndërkohë zhigolo nuk e qef me qënë me i bo për lek. Nuk dhe shifjet arsyshme. Shiko se jeta qa nuk sjell rrugës, e kuptam shishis. Ore, ta ka t'kesh, ore. Se kje kishti. Okej, trokit tje, Juli. Neritan, si do t'a quaje ish stadiumin që Malstafa? Si do t'a quaj, disi më duket muaj me atë bishtin këshu më duket si gjezve të gjirokastrës ka to prej bronzi që kishin gjyshe tona shpi. Të beton, mbani mëndë këti kanë qenë ca gjezve bronzi këshu me bishtin këshu lashtu më duket muaj. Se që a i duket si tha i mbiri madhi, kishim kokë pakaluar ndër i tani që... Edhe jap. Edhe jep. Po kam i problem që s'di me e marë borgjin rafsh. Të vjen zorë këshu, a? Nuk e kërkodat. Po tani normalisht e para jer nuk mund t'a qush borç, kur me njerëzi që rri, i moment sa këtu mund t'kesh ngell ti pa lek, i moment sa këtu më ka ngell a i tjetri pa lek, është qështë i momenti, nuk është se është lek borç. Po, tamam, tamam. Shushë. Sa ke dhënë mësë shumë ti? Nga 500.000 lek. I ke dhënë 500.000 lek? Po, po i morat nesër me në direkt. Direkt nesër me në morat? Ishte qështë i momenti, tash. Po, i ke duhe lek 500.000 lek shumë. Po qëllon e la qëllon, qëllon që mund kesh i pages për bobë, shemo dhe... Aty, aty. Lorenz, më mirë të dukesh që ke lek, apo të mos dukesh? Mjafto t'i kesh leket në gjep, a dukesh, a nuk dukesh, nuk besi që ka në e loj problemi, por që... Pse duhet dukesh? Sëpse ka dal moda. Pse duhet shkojnë mas modës, zdo të thot që është okej. Po se mba se, po që se të dukesh si ku ka lek, mba se lek u shkon nga mra pa më shumë. Ja futa. Në fakt këtë drejtë se shko leku të leku. Shko leku të leku. Kërë i thonë shprejes.
Të pëlqen fakti që këngëtarët sot për shembull marrin makina me qira, helikoptera me qira, nuk kanë asgjë në vivet. Mos e mbaroj. Jo. Jo. Nuk të pëlqen kjo gjë. E sulmon këtë lloj fenomeni? S'kam se e sulmoj, nuk e bëj vet. Nuk e bën vet. Po kur shikon televizor apo në Instagram që ka dalë njëri që ti s'ta prit mendja, edhe ka dalë me varse floriri me makina të fundit në klip. Çfarë agimi bën? Ja, e ke telefonin, merr telefonin tënd. Po, më thoshtë. Improvizojmë, skenojmë tani. Okej. Okay. Wow, Lorenzo ma kapi çikte se paska bë këtë këngë, pse po ta çojmë në box. Po ja. Ja. Po ky më lla, ku bën me këto varse kë? Ha. Ky më ka lek borxh mu. Qëndron, qëndron. Ja, kjo nuk e besoj që është kjo. Por që do me thënë merdi spontanisht. Do një gjëtë bukur, që ke bërë në një gjëtë bukur këto ko? Përvec se je qik pa gjumë se ke qënë edhe me live. Okej. Okay. Nuk besoj që ka një gjëmë të bukur se të bësh muzik live. Aha. Kështu që unë e shirin maksimum atë pjesën, që unë atë bendit i kam fantastik. Aha. E pime edhe në i gotë, bëjmë i qik qef. Këndo, a ke band të ndin? Po, kam band timin, për i vitesh. Oh, lala, që i ke gjithmo me vete. Që janë edhe qunat e, që kam të klipi, përveç kitarisit. Kitarisit është i mik shumë i mirë i imi që e kam pas në band dikur, por kitaristi i bandit aktual nuk ishte mundësi të vite dhe klipi, atë ditë ishte i zënë. Aha. Por, dhe me thënë, qunat e tira janë pjesë e bandit. Oh, okej, okay, super, më vjen shumë mirë. Zjeni, zjeni? Uff. Zjeni, ja? Po, më për qaj e zënën e fundit? Nuk e them të co shumë banale. Nuk e shprejmë. Nuk e shprejmë. Jo, jo, jo. Qaj. Kalojmë në pytjen e rrafës. Po për qa, ozo, për qa? Kote njësë shumë e shakaj, ke parasysh. Po. Po për ti avashti, o. Avashti ma avashti e ke parasysh, mos e prek tja të prek e tja të. Ja, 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 këshu me grushta, ja. Zihemi këshu me lafe edhe për hapë shpërndajnë a këshu, dy vetë a ringë, dy vetë a ringë, ne. Po në një gjëtë tjetër? Jo, jo, aq, aq. Aq, më në regu, më duket... Nuk kalim në ekstrem. Më duket se duhet pa tjetër që të t'japim një bira Stella. Po vdisha pra jam sa komplet vdisha. Që të mzefesh i qik, okej. Prit njerë se do të sjeli ua gjëgjagja një bira Stella. Dhe ndërko, bira Stella ka një histori shumë bukur, ka histori bire. Kështu që ke ndo një histori bire? Unë e pi shumë bire në fakt, ne kam shumë qef. Mm-hmm. Kam një histori bire me babin tim. Aha. Edhe, falim derit. A, dikush është pjesa më e bukur. Nuk është fakti që u trema se mu duk i vërtet. Fakti është që unë e di që është i vërtet e se prek do të. Ti këtë drejsh. A, si Luka. Pa i të për të shimo, pa të më të shimo. Ti këpë se i kom si kletë, se këto hajnë ato kinesë prek. I hajnë i bëjnë zup. Pa, ba ishme se se shofë do të mërë. Shikon, së zatë, këdhe këto tjetër nëse. Jo, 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 se ko fobia të, po ikë. Ku mi gjithët më? E, e kam këshu, e kam zë... Po jo pa të shirë. Në gjëmu të shirë, se unë them që... Po e ishe se... Okej, nuk ka problem, zërë, më shifë për mund avarë unë këtu. Ja, këshoftë, topë e strafullatë. Okej. Oh, lala, po mund pishtë tani, po e hapim, jeqim këto që mos të prishin në pamjen. A, shto dhe, apë qik edhe ti me zemër të lutem? Falim dhejt shumë. Falim dhejt shumë. Pra që po thoje, që ti e pi birën edhe e ke qef birën? Po, edhe pi dha ca bira e me babin, se babin e kam këshu si shok. Aha. Edhe ishim Gjermani, nuk ishim në Shqipëri. Pim, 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 edhe kur përshkoshim rrugës për në hotel, që do flinim, unë i thosha babit kam vla, babin thote s'ta kam pas njëre me hile. E këshu? E bira connecting people. Stella, Stella, Stella. Po mirë tani, shiko, të kthejmi pak rewind nga hera e fundit, kur të kemi patur ty tëftuar në studio në Why Not. Se hera fundit që ne të dy kemi qënë bashkë pra kamerës. Që u martum. Që u martum, zemrejme. Pashpër.
Ose më saktë u martova me 10 qentë të tuaj. 2 quaje. Po mirë. Po çak problemi ke me qentë ta ime? Asi gjama. Tashi, unë do doja shumë që ne ta shihnim tani në këto momente atë sekuencën kur Lorenz Hasrama ulet në gjunjo, në fakt thua një, si së mbëndi zoti qenë që të ndojë Rozalati. Ta. Dhe pasaj ulet në gjunjo dhe... Qëndronë akoma kjo? Ashtu zemra ime? Qëndronë akoma shpirt. Më lërë të mendove. Ha shifë jërë, hëmo. Shefe vetë. Dhe, duke qënë për këti momenti, që në fakt pati gogjabuj edhe në portale, në media në shkruar, Lorenz Hasrama, Bëngjes, propozonë Rozalati, njerëzit e morën të mirë qënë vërtet, neve thamë, pse jo? Edhe mund bënë presion, ja dy huhun lesha, morën telefon. Thanë, si gudë zoti, thanë, me propozu Rozalati. Jo, jo, i thash, unë e kam e qeni në vetë, përse kam e Roze. Di gjonë dhësh. Po pse në i ndjerë këshu të një dhe? Më falj shpirt, më falj. Aha, i shpirt. Harrova që kemi privatsinë ndarë në familjen tonë. Po, dhe, për i kësaj, ne kemi marrë shkas për të vazhduar mëtej skeqin tonë këtu në Why Not. Ju e dini gjithmonë që ne këtu në Why Not futemi qik në gjëndje fiction, like in the movies, dhe për kësaj, për këti detaj, për propozimit tonë nga hera kaluar në këtë studio, neve kemi menduar që ta bëjmë mizën balen, ta trashim i qikë muhabetin dhe ta qojmë këtë qift këtu e disa vite më vonë. A jeni gati? Oke, hajde Lorenz Hasrama. Ishim në studio. Kresi është i gjitha ime. Dhe videoja jote me policinë për para është vërtet. Ka marrë vesh, se që ka marrë vesh, kam dëgjuar që ti e simpatizanti madhi imi. Më tha kërë redaktore, bo gati tha se ka një propozim Lorenci për ty. Zemër po presë. O, bo, bo. Leja se manzorë. Ajde si, ajde, qovë të shë. Qovë gjinëzohë. A pranon ti... Rita, këshu, Roza Lati. Roza. Se të vjen edhe Rita, dyre gati është. Të lesh ato 10 qentë për mu. Zemra asë njerë! Ej! Ku e ka vëtë për redaktorin tim që më bëtë të tila shaka? Se më bëndi këte? Se më zirë një ka vetja? Po që thumi, po më martu me fletë në shpime ty, nuk... Kuj djetë notën për gjumë është dumet për qafu, shpirë të saj mirë je, mund tjetë pëti a jotë. Me lesh. Nese! Unë thash këte që mund shpëtoj, vetëm duke e puth, ku e di unë natën? Ose... Që shmë kjo? Unë nuk flasë përse... Po për zotin ku nuk mboni zoti qenë të mate Rozalati me vete. Se që bëjt qikë si fto të zemër, të lutem. A dhe mbyllësh paka të dritaren, të lutem? Që omër me lëvet, a ke ftoti, unë s'kam ftot. Ua, zoti matë, u kujtojt në rini se sa ke pas bërë për mua. Aja bëja unë, ti direkt e shtreshe për tokë për mua. Kuptojt, se di, si jemi bërë kështu, se di. Po, mi gruje, po. Se di. Po, unë ty prandaj të mora, se më trajtoj shumë mirë, se ti ishe shumë i famshëm dhe të gjitha vdisin mas teje, po ti rije mas meje. Po, po, mi gruje, po, po. Po, unë prandaj të mora, se kuptoj. Po, edhe unë prandaj të mora, se disha që do arxhoshe 2 milion euro botox. Ti nge dhe re, unë shumë si jonë po gjusë robi. A duken bukur? Fut dorën vesh rushkap, s'ka asin lek. Mi janë qa astarët. 500 lek për kafe, kena fillu e morim edhe veç kafe, me ujë lokali. O, zemra ime, po ta shi qapë, qapë, do dali ajo Gjuli ma i mirë se unë. Kusho Gjuli? Me bukur se unë, ajo Gjuli. Gjuli pra, kom shia ka t'i dytë. Pun në kem e Gjuli, në Gjuli ka pun të vetash, pun kem e Gjuli. U bë ajo të dali me bukur se unë, ajo etiket mozat më lartë se unë, ajo. Po qa thumi se sa i bëjnë... Unë jam nusja Lorenz Hasramës, jam nusja këngtarit, lekët që kena hodhë për botox, ke qenë të tuj, nuk i bëjnë Gjulit. Sikur... Ose me ime, se ti e dita... Se qenë të tuj, ajnë dhe bërdzollë vici, nuk du nas kokra. Se e kupta. Unë hajë kokrat e qenëve, qeni ha bërdzollën time. E kupta. Ti më thu mu Gjuli.
Po çaj duke bër, çaj duke bër. Po vunaj telebingo, hajde më po qëllum se. A di? Po skapen na herë. Do të na shorti tu, demi herë. Skapen na herë to po. Jepi, forca. Hajde më kom ja vresh. Shi vesh Arditi. Hajer. Prit ja ngel një zyrë. 75. Hajer. 41. Oh. Gruaja. O zemër. 21. Shisa, e dua këtë fustanin, dua ta marrim këtë fustanin. 26. Po çat bëj çes veshkën? 29. Zemra ime, po ç'a thua ti tash se jam edhe 38. E këngëtarit, un duhet të jem në formë edhe bukur. Nuk quhet kështu. Mund të kesh. 83. Le me këto se këto skapen, po kot, le të foli këtë më. 89. Shife më, shife se mos të qëllon me vërtet. Po, ike të shime gjitha te. Na, se mos qëllon me vërtet. Po, ike me gjitha te. 85. O zemra ime, po këtë qantën, do të marrës këtë qantën? Duat me bësh një dhurat pa tjetër, se fjeshtë edhe shën Valentini tani. Marrë vesh. Kemi edhe shën Valentini. Po, ti që do në bësh mu për shën Valentin? Do një busjeshe dhe do t'ja vetën të. 13. Qa thomi? Kam 20 vjetë që ta japun, për vazhdoj t'je me freskët shpirt. Me lektemia e freskët jeti, me lektemia. Me lektemia e freskët jeti, unë s'jam i freskët. 28. Shife një herë se mos, mos e lejnë tokë se do t'a haj qeni. Shife se mos ke kap në një numër dhe i tani, dhe gjohet. 53. Po janë kap ca, po s'kape në pas. 32. Shife një herë se mos kap në një. 74. Po si ku ta fitonim telebingo me vërte. 31. Qa do më bëje dhurati mua? Vete të një dhe i busjeshi. O zemra ime, po ne i firma jemi, nuk kemi nevoj për këto gjëra. 28. Bingo! Fitume! Zemra ime! Zemra fitove! Me vete! Fitove! Oh, nuk më besojt, për i nga ta saj gjullin, që ka për të përëm. Shkam, shki, shki, da. Ma, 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 E shiko të shi, me që edhe fituam telebingo, unë kam qef tani që neve të investojmë që ne të bëjmë këto të pasme të mija. Po pse? Me qa lekësh do me i bo të pasme të mija? Me të pasme të mija me lekët të telebingo që ke fituar ti jeta ime. Të shi, a bu një bileta i një lek, më dhej gjo 500 lek ti mu që t'jap gjysë ma tonë ty? I një lek njallë ta e vuna telebingo. Kom... Po, unë jam grej jot. Po, unë jam burri jot. Po, se i burri im prap, dhëtë mi bësh ta pasme. Po, mi bëti mu të pasme. Shive, ja. Po, që, po, që duhet pasme të? Po, që po duhet mua? Se duhet jem si... Po, ajo Gjuli Qelpsia, ajo Gjuli ka bërë të pasme të ajo Gjuli Qelpsia, unë duhet t'ja kaloja saj. Ajo ka bërë proteza nëmër 3, unë dhe bërë proteza nëmër 4. Po, edhe Avniu, mi Avniu i ka bërë pasme, ti bërë thonë si Avniu. Po, ti që do t'i bësh pasme ti? Zemra ime lekët si hanë, qëndë, asë qëndë si hanë, lekët, që është ajo zemra ime? Zemra ime. Ska në cimi, kanë hongër qëndë të tujmë, nuk kanë zishë për e fare. Duhet të bësh pa tjetër, duhet të bëjmë për të... Nuk bëhet e i marë. Të bëjmë vitet në të tjë, për dhe, që për qëmë e? A të nxërë e sa të qëndë, se po në ajnë e bilet, o gruje. Po në ajnë e bilet, zirë e sa të qëndë. Bilet e do ajnë që i fajtë, dhe tani mendojmë Shiko, se, jo qenim, nuk e ka po, qenim, nuk e ka po, nuk e ka po qenim, me ndo, dhe tre, Mish, kalon shumë mirë! Ju e kujtojnë të jemi pa!